lajm shumë i mirë, më pas 5-6 vitesh që kryeministri e dreqosi këtë vijën bregdetare duke mbuluar me çadra, me lara, me lule, që humbishen ndonjëherë me fëmijët e vegjël në përshazllone, reflektoi si rezultat i presionit të aktorëve të ndryshëm që duhet të çlirohet ai plazh, duhet bëj ai memorandum që ju me drejtë keni tetulluar emisionin. Ne përshëndetim. Moratorium them unë, moratorium. Do bëhet, shikoj, dakor. Ai do bëhet, kam besim që do shumë shpejt do konsultohet opinioni kryeministit, do të bëhet drafti dhe do bëhet akt. Alberta, jemi vetëm më pak se një vit përpara zgjedhjeve, kështu që kryeministri del bën propagandën e radhës, që është për mendimin tim një gjë totalisht jashtë logjike, sepse këto çadra dhe shezlonët nuk dolën dhe nuk mbinë kështu krejt papritur, u dhan lejet nga institucionet përkatëse të drejtuara nga kryeministri për vite me radhë, janë paguar taksa dhe tatime në për gjithë institucionet vendore për vite me radhë, kështu që këto që nga e bardha në të zezë dhe nga e zezë në të bardhë, kalojmë sepse dalin disa portale gjatë gjithë sezonit dhe bëjmë këto fushatat negativiste që çadra kaq dhe çadra aq dhe shezlloni kaq dhe shezlloni aq, për mua janë budallëk me brirë. Shumë i madh. Ato s'kan qenë propaganda, ka qenë realitet. Çadra të shtrejta, shezllonet zaptuan gjithë si përfaqen. Në një ekonomi tregu ti nuk mund të vësh çmim tavan, sepse çmimi për pronën publike flet kryeministri, për pronën publike dhe ka bërë shumë mirë. Pronën publike është dhënë me qira. Po do të jepë, nuk do të jepet më prapa, reflektoj pa e bërë gabim, u korrigju, u korrigju, ka bërë shumë mirë. Privatit për ato hapësirë po, nuk i kam bada aq shkok, nuk vlejn aq lek për para interesit për sa, dhe dimensionit okay, social qytetarëve. Mund të mbaroj të lutem? Për sa kohë shteti hapësirën ja jep me qira privatit dhe me një çmim që nuk është fare i lirë, atëherë kjo hapësirë është paguar dhe për sa kohë hapësira që paguhet nga privati administrohet nga 5 lek deri në 1000 lek dhe për sa kohë aty shkojnë njerëz, çmimin e përcakton tregun, ekonominë e tregut. Mbaroj koha kur çmimet i përcaktonte shteti. Si e gjykon? Nëse e ke kuptuar në radhë parë se unë edhe këtu ka nevojë për një qartësi, një qartësi, ndonjë çfarë do të ketë? Do të ketë propagandë. Do të ketë vetëm çart. Hotel në raport në hotelin pak a shumë. Sa dhoma ke? Ai do pastaj nuk do të ketë më fare. Çatra do të përcaktos për hotelin tim. Po si do të përcaktos? Ai di numrin e dhomave. Ke 10 dhoma, maksimum me 4 persona po themi, pra 40 vende do kesh 20 çadra. Okej, 20 çadra. Në momentin që e kuptova, në momentin që ti do të kam pikëtyen e madhe, na kemi kuptuar. Në momentin që ti do bësh check out, ditën e plazhit e ke të përfshirë. Po. Dhe unë do vi për check in. Un ku do rri? Do rrim të dyja ke një çadër? Po le ta zgjidhim me hotelin apo ku? Ta zgjidhim. Jo, jo, çështja tani që ta kuptojmë. Kështu është ky muhabet. Si si e ke kuptuar të gjithë këtë histori? Apo është një fjali e hedhur në erë? Është, i kemi gati 10 vjet që eksperimentojmë me breakdancing. Është një lloj mënyre që domon ose më mirë erdhi momenti për të bërë një studim të mirë fill dhe për të marrë eksperiencën rajonale. Nuk duhet kaluar në ekstrem, pra nga e bardha në të zeza, por duhet gjetur një mesme e mesme, domon kjo ka qenë kërkesa jone e disa viteve përpara, pra 50 me 50, jo 100%. Qartë. Pra, tje, pra 50% e hapësirës për plazhin publik, 50% për plazhet private. Është shumë e thjeshtë problemi. Nuk mesdhëu qendra e turizmit botror. Domethënë gjysma e turizmit të Evropës kalojnë në mesdhë. Liderët e turizmit botror janë mesdhë. Franca, Spanja, Italia, Greqia, Turqia. Këta janë yjet e 60% e turizmit botror. 60% e turizmit botror. Tani, nuk kemi pse shpikim si që kemi eksperimentuar prej 10 vjetësh. Bashkitë dhe komunat e kanë pasur dhe ata dështuan thellësisht në këtë proces. Tani, Greqia, që është një nga vendet më turistik në botë, do më cilësori, së fundi ka bërë një zgjidhje, 50 me 50, ka përcaktuar standardet, vijnë e parë, duhet a lesh bosh, dhe këtë duhet a kesh, jo këshu, domethënë gjithë zonë e plazhit, ta ndash ti pjesën e mesit, ta zesh me çadra edhe nga fundi i hiqni 1 kilometër. Domethënë dhe edhe opsione të tjera. Ne jemi informuar që në fillim të sezonit
Për shembull, Greqia ka 50 në 50. Ne, pra Italia është më keq se ne. Italia e ka me gardhe ti për të kaluar nga një plazh në plazhin tjetër, duhet futesh deri këtu në ujë. Që pra, dalësh në Italia tani është detyruar nga BE-a për të hequr përfundimisht këtë lloj mënyrë menaxhimi, sepse aty çfarë ndodhte? Ka 60 vjet që ai menaxhon pronën publike, është bërë milioner. E ka pas gjyshin. Atje kanë pas edhe të trashëguar, të drejtën, po pikërisht. Dhe tani e menaxhon Mbesa dhe ajo thotë që ça unë kam pronën time tani, se kshu i duhet asaj për 60 vjetësh. Dhe po detyrohet nga BE-a për një menaxhim. Pra un them që jemi në një moment ku direktiva ne na vjen mirë që vajtin vesh qeverisë, ankesa ton dhe e turizme. Kryeministri hodhi ide. Ankesa cila ka qenë juaja? Ankesa jon ka qenë një menaxhim më i mirë i plazhit. Pra vajti ishte 80/20. U bë 70/30. Dhe faktikisht u bë 100%. Pra zona kryesore plazhit u zu 100% dhe u lan cepat që ti duhet t'ikje 1 kilometër, ishte e kodë, më mirë paguaj lekë se sa t'ikësh. Dhe e rëndësishme është edhe kjo, nuk është tamam kështu, zak, do më në ulanë cepat e këto, përshun, ka po kam parasysh, kam parasysh dërmiju, pjesa e plajit publik është mu në, që me semi emra ko, në mes. Nuk ka kapacitet e dërmiju, hotelier, ju gu, 10.000 shtreta ka gjusej, në nuk që shka, ke plajt. Aty besoj unë është diskutime me ima, se nuk diskuton. Jo, tani problemi shtore këtu, a je në gjëndet ti ta bësh të gjë, do leshti Green Coastin që nuk ka as i dhomë hoteli, pa çadra, do marrja që ka bler vilën 1 milion euro, çadrën kurisë në mëngjes zbresi poshtë dhe pastaj ta ngjisin darkë se ti nuk duhet, ti nuk ke drejt lesh çadra aty. Ë? Dhe ai publiku. Do vish me ai që flet si për çfarë do bësh? Si do bëjnë? Ai që flet tek Alaja Himarës. Un jam me këtë do bëj me çadrën me çadrën. Si ai fluturoj me çadrën me çadrën. Gjithatë fal, kjo është drejt, kjo është drejtësia, agron, kjo është drejtësia për drejtësia plazhi publik, dimensioni social. Po mund ta balancosh me këtë formulë. Po nuk ka interes as biznesi, nuk ka interes as njerëz. Plazhet e botës janë publike dhe kush janë publike? Jo, ke gabim. Ke gabim. Nuk ka gabim se nuk merresh me këtë punë tani. Nuk ka fare gabim. Publike. Shiko. Ai e ka shumë të thjeshtë, futet në internet dhe nxirri. Italia, Spanja, Franca, Malizi, patjetër, patjetër ka plazhe publike, patjetër ka plazhe publike, po plazhet private janë. Në Shqipëri po shikojmë këto janë. Tani që ta provojmë këtë propozim të Ramës, shikim rrotull vit për vit dhe hotelin vit për vit, shpikim nga një rrotull. Kjo është katastrofë. Në tërë, tu jemi në Ksami. Po, ta bërshit ti më shkosh, më shkoj më nga të shkosh në platë më. Ati barbiqet, dyqin shazona atë. Po, lemër tani, ne jemi, ore, ne jemi popull kafe nesho, burë. Ne, edhe biznesin e zhidim kafe, hajtë tjabi kafe se kam i punë. Po, ma.